Largimi i vjosë Osmanit nga lidhja demokratike e Kosovës, parti kjo me të cilën ajo rrugtoi politikisht tani e 20 vite, hapi fjalë të shumta për këtë subjekt politik. Në mesin e atyre që do t'i bashkohen Osmanit u përfalon figura të njohura të LDK-s, gjersa në media qarkulloi lajmin se ajo do të ketë përkrajen edhe të nënkryetarit e LDK-s Lutfi Aziri. Në këtë artikull, thuaj se nënkryetari i LDK-s Lutfi Aziri dhe ish nënkryetaria e partisë Vjosa Osmani para disa ditësh në njëri nga lokalet e Prishtinës kanë mbajtur një takim disa orësh për t'i harmonizuar qëndrimet rreth rrugës së re politike, por pa LDK-n. Por i menjëhershëm ishte reagimi nënkryetarit të LDK-s Lutfi Aziri, i cili në rrjetin social Facebook shkroi: LDK bashk beso. Endon se një ditë më vonë të ajntën kryetari Gjilanit në tri ngjarjet e komunës nuk doli para gazetarve dhe as atëherë kur ata e kërkuan që të sqarohet rreth këtij zhvillimi, ndërsa përmes zyrës së informimit përgjigja erdhi jo një herë. Por para objektivit të kamerës nënkryetari LDK-s përgjigje të ngjashme e me buzëqeshje dha një ditë më vonë të premtën në një konferencë tjetër. Si komentoni ngjarjet e fundit në LDK, me që jeni një nga figurat kryesore? LDK është mirë, mëse po i gajle, për henderit shumë. Haziri dhe Osmani janë dy nga figurat më të rëndësishme të LDK-s, ndërsa nënkryetari Lutfi Aziri prej kohës kur kjo e fundit ishte nominuar si kandidate për kryeministre nga radhët e LDK-s, ishte shprehur pro saj. Nuk është marrë me u rreshtu pas një gruaje, përkundrazi në rastin e Vjosa Osmanit është për mburje, beso, ishte njëri nga postimet e Azirit në profilin e tij në Facebook. Përndryshe, nënkryetari LDK-s Lutfi Aziri, që ishte kumbara i koalicionit LDK vetëvendosje, ka qenë kundër rrëzimit të qeverisë Kurti, gjersa ka thënë se nuk i beson qeverisë Hoti. Ndryshe, Vjosa Osmani ka theksuar se nuk do t'i bashkohet asnjë subjekti politik dhe do të shqyrtoj mundësinë e krijimit të një iniciative të re politike, ku do të ftojë intelektual dhe individ që janë bashkë me frymën dhe kauzën e saj.